Shëndetit gjithve, benvenuti. Sot jemi mbledhur për një kremtim veçantë të një njeriu veçantë. Një general, por me gjitha një mik dhe një ndër përfaqësuesit e çmuar të një vendi që është ndoshta më i afërti shpirtërisht dhe padyshim ndër më dashamirësit e Shqipërisë, Italia. Gjenerali Zafarana është një ndër shumë të dërguarit e shtetit italian që në nder të uniformës së tyre ka kontribuar, por njëkohësisht dhe ka dëshmuar një histori gjatë prej tani më tre dekadash përpjekjesh të përbashkëta dhe misie gjithmonë më të fortë. Dhe mbi të gjitha, general Zafarana është një përfaqësues i denjë i petkut të Guardia di Finanças, një trup e shumë respektuar dhe e shumë vlerësuar për një mijë një arsye, por përsa na takon ne shqiptarëve dhe përsa i takon Shqipërisë, për ndihmën e paçmuar që na ka dhënë në këtë fazë kaq të rëndësishme të historisë sonë. Gjenerali është dekoruar me Urdhën e Meritës së Republikës Italiane, por si të qoftë, unë shpresoj që në krerorin e tij ka ende vend edhe për një dekorat tjetër, e cila do t'i dha aty për dëshmuar nga njëra anë lidhjen e tij me vendin tonë dhe nga tjetër respektin e mirënjohjen e vendit tonë për të. Gjenerali ka dhënë një kontribut të çmuar në një front ku janë angazhuar shumë njerëz nga dy anët e kufirit dhe njëkohësisht si komandanti i përgjithshëm i Guardia di Finanças, ai ka udhëhequr edhe një përpjekje tërë për të ndihmuar drejt për drejt në patrullimin e brigjeve shqiptare, për të impaktuar pozitivisht në përpjekjen tonë kundër kultivimit të kanabisit përmes survejimit ajror dhe për të bërë të mundur që në vijimësi rezultatet tona të jenë gjithnjë më kuptim plota, ndërkohë që në vështirësit tona ne të mos jemi asnjëherë vetëm. Ne jemi shumë nderuar që ta kemi këtu sot generalin, por unë dua që ta shfrytëzoj këtë moment për t'ju shprehur mirënjohjen dhe falënderimin të gjithë efektivave italian që kanë shërbyer në këtë vend dhe që me shërbimin e tyre në këtë vend kanë ndihmuar për këtë vend në mënyrë të paçmuar dhe të paçmueshme. Dua të falenderoj çdo koleg të gjeneralit dhe dua të them që ky moment solemn i mirënjohjes përmes një dekorate simbolike për gjeneralin
është njëkohësisht një moment falënderimi për të gjithë të tjerët. Sepse puna e të gjithëve që kanë shërbyer në funksion të qëllimeve të mëdha të përbashkëta, të objektivave të përbashkët, të një ambicie të përbashkët, për ta bërë hapësirën që ndan po dhe bashkon dy vendet një hapësirë gjithmonë e më të mirë, është pa diskutim një arsye shumë e fortë për që mirënjohës edhe për faktin se falca e punës është rritur gradualisht, po në mënyrë që ndryshme besimi i njerëzve tek këto institucione të cilat janë këtu për të luftuar papushim krimin e organizuar, për të luftuar papushim të gjitha format dhe shfaqjet e vëmendarive kriminale që shfrytëzojnë hapësirën mes dy vendeve dhe për të luftuar papushim për të ngritur më lartë dinjitetin e uniformës së të gjithë përfaqësuesve të shtetit shqiptar, të cilët kanë pasur fat që të kenë pranë përfaqësuesit e këtyre strukturave të shtetit italian. Pa diskutim që bashkëpunimi mes Shqipërisë dhe Italisë është shumë i gjerë, shumë kompleks, është horizontal në të gjitha fushat, por në këtë fush ka qenë është dhe do të mbetet një bashkëpunim i ngushtë i domosdoshëm strategjik. Në një vit shumë të vështirë, që tani më duket sikur i përket historisë, por që në fakt është një pjesë e historisë sonë të jetuar, në vitin 97, në Romë, unë shkruaj një protokoll i mirëkuptimit për këshillim dhe asistencë për reformimin e policisë së shtetit shqiptar. Dhe fal atij protokolli, në Shqipëri u vendosën 69 efektiv, nga cilët 46 ishin pjesë e Guardisë Financës. Dhe ata u morën përsipër të udhëheqin pikërisht një proces këshillimi dhe asistence në funksion të përgatitjes, stërvitjes dhe adaptimit të forcave të policisë kufitare shqiptare në një realitet të vështirësuar jashtëzakonisht nga kriza e tmerrshme e vitit 97. Dhe e vërteta është që misioni italian i shtrirë nga Tirana përgjatë tursit dhe Vlorës, jo vetëm që e përmbushi objektivin e vetë, por holli bazat e një bashkëpunimi që u zgjerua, u forcua dhe u bë gjithmonë më kyç në vitet në vijim. Duke njëkohësisht u sofistikuar dhe duke dhënë gjithmonë më shumë rezultate domethënëse. Kujtoj se në atë kohë një nga problemet e mëdha, një plagë e hapur në det hapur, ishte problemi i shumë mjeteve lëndruese që sunonin brigjet italiane duke organizuar trafiqe të gjitha llojeve, duke filluar që nga trafiku i qenieve njerëzore e pastaj edhe të tjera. Dhe nëse i referohemi asaj kohë, rezultatet e misionit janë absolutisht spektakolare. Sekuestrimet e anijeve, të sasive, të maldrave, kontraband, të narkotikve, të armëve, flasim vetë për se si ky mision në bashkëpunim me forcat
policore shqiptare arriti të përmbush objektivin e vetë. Dhe ishte falë përmbushjes atij objektivi që u mendua dhe u mundësua ngritja dhe funksionimi i njësie speciale në Sazan. Dhe edhe pse me një numër shumë të vogël forcash, kjo njësi dha një ndihmë të jashtëzakonshme dhe shumë kuptim plot në aspektin e rezultateve. Ky është viti i 25 vjetorit të momentit kur historia mes Guardia di Financës dhe forcave shqiptare të rendit filloi të shkruaj dhe rezultatet operacionale të këtyre 25 viteve janë shumë kuptim plotë. 40.000 orë patrullime, 300 mjete lundruse, qindra tonelata lëndë narkotike të sekuestruar dhe afro 1.000 persona të vënë për para ligjit. Është fat për ne, dhe besoj që është edhe nderë, njëkohësisht ta themi, që plot 1.500 forca të Guardia di Financës japin një kontribut të drejt për drejt në këtë histori. Dhe nëse sot Shqipëria ka një pamje krejt tjetër, ka një pozicion krejt tjetër, ka mundësin të aspiroj për gjëra krejt tjera, pa diskutim që kjo i kushtohet edhe bashkëpunimeve tona, edhe partnerve tanë, dhe nuk ka si dyshim që Guardia di Financa ka një vënd të pazëvendësueshëm në këtë histori suksesi. Vetëm pak kohë parë Shqipëria nisi një tjetër projekt të Bashkimit Evropian, ku dhe njëherë Guardia di Financa mbështeti dhe ndihmoi drejt për drejt misionin EU4 LEA në menaxhimin integruar të kufive të Republikës së Shqipërisë. Unë nuk dua të zgjatem më tutje, por dua vetëm të nënvizoj që në këtë moment, me këtë gjest simbolik në adresë të Gjeneralit Zafarana, ne përpiqemi të themi në një mënyrë tjetër atë që e përsërisim sa herë që na jepet mundësia. Që jemi shumë mirënjohës dhe njëkohësisht shumë krenar për marrëdhënien strategjike me Italinë dhe ndihemi me fat që kemi një fqinj i cili ndaj Shqipërisë ushqen ndjenjat më pozitive dhe për hir të vërtetës në asnjë moment të kësaj historie jo të lehtë prej 3 dekadash e pak nuk ka nguruar të bëj më të mirën për të na u gjendur pranë. Dhe ne po ashtu jemi të vetëdijshëm që ajo që Italia ka bërë shkon përtej operacioneve konkrete, përtej rezultateve konkrete, përtej punëve konkrete që mund t'i listojmë dhe që do të na duhej një natë gjatë dimri, sepse mbi të gjitha ajo çka është esenca që vlen është kultura e punës, kultura e institucioneve, kultura e bashkëpunimit dhe kultura e rezultatit konkret që miqtë të partnerin italian kanë ndihmuar që të ndërtohet hap pas hapi
mes nesh, institucionet tona, forcave tona të rendit. Dhe po e mbyll me fjalët e një italiani të madh, Giovanni Falcone, i cili ndër të tjera thotë se gjithmonë kemi dorë të bëjmë diçka. Dhe kjo është një maksim që duhet gëdhëndur në karikën e çdo magistrati dhe çdo polici. Dhe nëse i referohemi Guardia di Financës, nëse i referohemi Gjeneralit apo të gjithë kolegëve të tij, nëse i referohemi të gjithë efektivëve të Guardia di Financës, unë besoj se Giovanni Falcone do të ishte shumë krenar për punën, vërmëtarinë dhe respektin e këtyre efektive për uniformën, për flamurin italian, por edhe për flamurin e miqësisë së përjetshme italo-shqiptare. Adesso viene il più difficile. Pregherei il generale di darmi la possibilità di aggiungere un altro pezzo sul atëherë do të më japi vjen momenti më i vështirë sepse generali do të jap do të më japi mundësinë pra që ti vendos medaljen. Questa è per la Guardia di Finanza. Kjo është për Guardia di Finanza. Per certificare che è materiale suo originale, non è un materiale originale. Non è un materiale di contrabbando, direi. Dhe nuk është material kontrabande. Lasciando adesso la parola al generale. Vorrei dirvi che mettere questa stella della riconoscenza che è che medaglie, la stella del nostro grande eroe nazionale Skanderbeg, il collo sul torso di personalità è sempre un grande onore, ma decorare un generale non è una cosa di tutti i giorni, e oltre che onore è anche un'emozione particolare, perché per una frazione di secondo mi sono sentito ancora più importante di un generale, cosa che non era. Adesso al più importante passo la parola. Signor Primo Ministro, Zoti Kryeminist, Sua Eccellenza, autorità, gentili ospiti. Autoritetet të nderuar të ftuar në emër të Guardia di Financës si dhe në emrin tim personal dëshiroj para së gjithash t'ju përshëndes përzemërsisht si edhe t'ju shpreh mirënjohjen më të thellë për mikpritjen e ngrohtë që më është rezervuar si dhe për dhënien e medaljes prestigjioze të Yllit të Madh të mirënjohjes publike. Në cilësinë e komandanti të përgjithshëm do të mbaj me të gjitha nderet që i përket. Pra në cilësinë e komandanti të përgjithshëm e mbi të gjitha si një shtetas italian, është për mua një nder i madh të marrë nga Zoti Kryeministër Edi Rama, të cilin e falenderoj për vëmendjen që më kushtoi këtë medalje të rëndësishme, që si kur se thash do të mbaj me krenari dhe me gjithë respektin që ajo meriton. Ceremonia e sotme, me rastin e 25 vjetorit,
territorio e të krijimit të njësisë së kufirit detar, oltre che la testimonianza përveç se dëshmi e bashkëpunimit dhe misis mes Guardia di Finanzës dhe forcave të policisë shqiptare, është për mua një mundësi për të përsëritur dhe për të konfirmuar angazhimin e agentëve të Guardia di Finanzës në veprimtarit e përbashkëta me autoritetet vendore. Guardia di Finanza ka qenë gjithmonë pranë popullit shqiptar dhe këtë e dëshmon edhe bashkëpunimi gjithmonë në rritje me institucionet përkatëse. Është viti 1997, pari plan veprimi i cili parashikon të pranin e përhershme në teritor të 46 ushtarakve të angazhuar në njësin qendrore me selin Tiran. Bëhet fjalë për misionin më të gjatë në historinë e Guardia di Finanzës, një mision që me kalimin e kohës e zgjeroi planin e tij të veprimit. Në fakt, me kalimin e viteve, krahas të vitjes së personelit është realizuar një veprimtari mbikëqyrëse nga ajri nëpërmjet përdorimit të mjeteve të përparuara ajrore. Një sinergji kjo që ka bërë të mundur arritjen e rezultateve shumë të larta në luftën kundër trafiku të lëndve narkotike në rrugë detare, kundër kontrabandës së cigareve dhe të emigracionit klandestin. Përvoja pozitive e misionit ka bërë të mundur përmirësimin e teknikave dhe rritjen e aftësive si në aspektin e përgatitjes fizike, ashtu dhe në atë operative. Një hap vendimtar ky për shtrirjen e veprimtarisë së Guardia di Finanza për te kufive ndërkombëtare. Ligjvënësi italian, duke njohur rolin e Guardia di Finanzas në këtë sektor, ka dashur në fakt i atribuoj administratës tonë të drejtën për të promovuar dhe për të vënë në jetë në bashkëpunim me organizma të huaj forma efikase të bashkëpunimit operativ. Ushtrimi një të drejtë të tillë ka bërë të mundur ndër vite në nënshkrimin e një sër marrëveshjesh bashkëpunimi me administratat kryesore homologe në nivel botror, të cilat së shpejti do të bashkohen edhe shumë administratat të tjera me cilat jemi duke përmbyllë fazën e negociatave. Memorandumet janë pjesë e një veprimtarie më të gjerë të pranisonë në kuadrin ndërkombëtar. Krahas misioneve në Shqipëri, në Libi dhe në Malin e Zi, në fakt, Guardia di Finanza ka krijuar një rrjet të saj ekspertësh ekonomiko-financiar pranë selive kryesore diplomatike, si edhe oficerë ndërlidhës me administratat kompetente në fushat me interes, si në rrafshin ndërkombëtar ashtu dhe atë evropian. Më lejoni që të përfundoj fjalën time duke shprehur edhe një herë si në emrin tim ashtu edhe të Guardia di Finanzës djenjat e mirënjohjes me shpresën që në të ardhmen të dakursoj mënyra të tjera për forcimin e marrëdhënieve të shkëlqyera që ekzistojnë tashmë. Ju faleminderit zoti kryeminist, ju faleminderit shumë për Shqipërinë.